Gjatë ekzaminimit të fëmijëve, një prej gjetjeve sfiduese është gjetja arritjes së gjendrave limfatike në lokacione të ndryshme të fëmijët. Dhe më sfiduese është si të ballafaqohemi me prindërit, të cilët tash edhe lexojnë shumë dhe e kanë frikën shumë të madhe për praninë e gjendrave limfatike të fëmijëve. Për të diskutuar për këto gjetje, për sfida, si të qosemi, si të trajtojmë, është ftuar doktoresha Flora Selimi, pediatre, specialiste e pediatrisë hematologjisë, punon në qendrën klinike universitare, në klinikën e pediatrisë, në reportin hemato-onkologji dhe në poliklinikën Olive në Prishtinë. Doktoresha Flora, mirë se ke ardhur. Mirë se ju qeta. Kur prindërit shohin një gjendër limfatike të rritur të fëmijëve e tyre, mund të them që nështë është gjetja e cila me urgjencë i drejton të pediatri. Në gjetje tjetër mund të ta trajtojnë vetë. Mirë, po kjo është ajo që ju shti frikën, themi, që me patjetër duhet të vizitojnë pediatri. Po, gjendrat limfatike të rritura janë shqetësim për prindrit, por normalisht edhe për pediatrat në rrethin, të cilët shpesh referojnë edhe raste me gjendra limfatike të rritura, apo limfadenopati, si i themi në mjekësi. Por para se të shkojmë në këto, na duhet të bëjmë një hyrje se çka është sistemi limfatik dhe çka janë gjendrat limfatike normale, për me bë dallimin mes asaj normales dhe asaj të rriturës. Sistemi limfatik është i përbërë prej gjendrave limfatike edhe prej enëve limfatike. Enët limfatike janë të shpërndara nëpër tërë trupin dhe nëpër të rrjedh limfa, ndërsa gjendrat limfatike kanë rolin që agjentët e jashtëm, trupat e jashtëm, pra ti filtrojnë limfën nga këta agjentë të jashtëm. Gjendrat limfatike normale janë gjendrat të cilat janë të shpërndara në pjesët tipike, do më thonë në qafë, është në shetull apo në aksil dhe në pjesën e ingbinumit apo në që ne quajmë gilza në gjuhën apo pollore. Një gjendër limfatike normale është gjendër me dimension vogël, diku deri në 1 centimetër, ndërsa është e butë në prekje, është e lëvizshme, dhe ka, në thotë, masin që e përmendëm të vogël. Çdo gjendër limfatike që është e rritur mbi 1 centimetër, do të thotë 2 centimetra e tutje, mund të mendohet se gjendër limfatike e rritur apo që është pra limfadenopati, e cila mundet me qenë e lokalizuar në një vend apo mund të jetë e shpërndar apo pra e shpërndar në shumë vende ku ekzistojnë këto gjendra limfatike normale. Kjo shumë ka rëndësi në diagnostifikimin se cili kishte me qenë shkaktari i kësaj gjendës limfatike të rritur. Qose është lokale, lokalizimi pra shumë ka rëndësi. Lokale atër mendohet në infeksionet që mund të kishte shkaktuar kjo gjendër, për shembull infeksionet e fytit, tonzilave, të veshit të mbrëmshëm, të dhimbjeve të dhëmbit apo proceseve gangrenoze në dhëmb, mund të rritin gjendrën limfatike në nivel të qafës. Të generalizuara ose të shpërndara janë në shumë pjesë të trupit, mund të gjejmë prezente në qafë, në aksilla, në inguinum, në mezentérium, e të tjera dhe mund të jasim të tipike të disa smundje, si që është tek mononukleoza infektive, tek fruthi dhe tek smundje të tjera. Kjo është sa i përket asaj çka është shkaktari. Do të thotë çka është një hyrje për gjendrën limfatike normale, ndërsa çdo gjendër që është e rritur mbi 2 centimetra është e ndihshme në prekje, është me konsistencë të butë dhe është e lëvizshme, flitet për një gjendër limfatike inflamatore ose reaktive. Ndërsa gjendra limfatike që është e fortë në prekje, është jo e lëvizshme, është e fiksuar, është me një lokalizim tipik, por në disa raste edhe atipik,
Dhe është e pandijshme në prekje, flitet për gjendën limfatike me natyrë jo të mirë ose të rrezikshme që mund të jetë pasojë e proceseve të ndryshme maligne. Cili kish me qenë lokalizimi jo tipik që duhet mendojmë? Lokalizimi jo tipik i gjendrave limfatike është aty ku gjendra limfatike nuk është prezent normalisht. Shpesh herë hasim rritjen e gjendrës limfatike në pjesën e nën ose mbi skapullën, që është lokalizim atipik që hasim më tepër tek proceset maligne, tek kanceret e gjendrave limfatike, e hasim këtë gjendër që nuk e ka vendin aty dhe është rritur dhe është shkaktar ose më thonë si fillimi pasqyrës klinike të limfomave. Ose të ndonjë procesi tjetër malin, se gjendrat limfatike rritën edhe tek leukemit, tek kanceret e gjakut. Po, kur e kemi këtë në vendin jo tipik, a shoqërohet edhe me ndonjë simptomatologji tjetër, apo mund të jetë pa fare simptome, vetëm se prek prindi diçka që Po tash ndoshta ato do t'i sqaroj kur jo, po mendoj në ato stadiet e para, do të kur detektohet. Në stadiet e para, kur janë limfomat e natyrës jo inflamatore, nuk shoqërohet me simptome shoqëruese. Fazat fillestare të fillimit të smundjes, e ma vonë shoqërohen edhe me këto. Shumë ka rëndësi të gjendra limfatike rritur edhe ecuria e smundjes, do të thonë në qoftë se një fëmijë ka rritje të gjendrës limfatike në mënyrë të shpejtë, e shoqëruar me simptomet e infeksionit, fytit, veshit e tjera, atëherë me njëherë mund të mendojmë në gjendrën limfatike inflamatore. Po në qoftë se veç e shohim se është e ndihshme në prekje, është e lëvizshme, është pra shpesh herë dhe mund ndodh që të fluktuon prej përmbajtjes së qelbit aty, atëherë ne me njëherë mendojmë në natyrën tjetër që është reaktive. A janë shumë të shpeshta këto gjetjet e zakonshme të themi? Po, janë shumë të shpeshta, edhe kemi shumë referime dhe nga pediatrat e rrethinës se çdo gjendër limfatike e rritur, ata në fillim e trajtojnë infeksionin, nëse veç persistojnë ato ma gjatë atë referohen prapë te hematologu për me pa eventualisht s'ka është problemi, edhe për me sqaru pak a shumë rrezikshmërinë e gjendrës limfatike, e cila nuk do të thotë që është krejtësisht e pa rrezikshme, duhet edhe të përcjellet, edhe ajo inflamatore duhet të përcjellet për një kohë pak më gjatë. Cilat na vije pacienti me qëtë gjendër të rritur, kudo do më thonë që tjetë, cila kish me qenë qasja parë? Të merret anamneza me kujdes? Shumë me rëndësi është anamneza, nga se një anamneze marrën ma detale është 50% e diagnozës. Edhe kështu që ne kërkojmë që të mirët një anamnez mas pare e smundjes, se cika dhe më parë ecuria rritjes së gjendrës është shumë me rëndësi. Qofse gjendra rritet shumë shpejt, edhe është rritje e shoqëruar me simptomet përcjellëse që i përmenda më parë, atëherë shumë ka rëndësi për inflamacion. Qofse gjendra është e rritur në mënyrë të ngadalshme, në mënyrën që nuk është e shoqëruar me dhëmbje, nuk vren pacienti asnjë simptom, veç e vren që gjendra është duke u rritur, nuk është duke u zvogëluar edhe përkundër terapisë, atëherë shkojmë në natyrën më të rrezikshme të gjendrave në nivel të limfomave ose eventualisht leukemive, ose eventualisht mund ndodh edhe tek gjendrat metastatike nga tumorët tjerë që mundën me shkaktu rritjen edhe në gjendër tjetër. Anamneza tjetër është edhe anamneza familjare. Shumë e rëndësi është edhe prezenca maligniteteve në familje, që e rrit rrezikun në shfaqjen e maligniteteve edhe në anëtar tjerë të familjes. Atëherë duhet me qenë më të kujdesshëm. Edhe anamneza jetës, shumë e rëndësi për arsye se disa prej gjendrave nuk janë veç krejt të rrezikshme, mundën me qenë edhe natyrë inflamatore, për shembull nëse një fëmijë rrin me një gjysh që është ose antar të familjes që është i sëmuar nga tuberkulozi, nëse nuk ka ndonjë mbrojtje speciale, atëherë po ndodh që të ketë mbartje të tuberkulozit edhe tek fëmia, dhe njëra prej simptomeve të tuberkulozit sekundar është edhe limfadeniti tuberkular, i cili
mund ndodhë që të shfaqet edhe të paraqitet gjandra e rritur me abscesme dhe shpesh herë mund të fluktuan. Te ky rast, gjandra është e rritur, është e skuqur, është në prekje e ndjeshme, është fluktuative, do thot në rgishtrinjën tonë e vrem se po fluktuan qelbi, edhe me ko mund të fistulizon dhe të formon fistula, kështu që anamneza është shumë e rëndësi në këto. Pastaj, pas anamnezës, çdo pediatër, çdo mjek kalon në metoda tjera egzaminuese, duke filluar në inspeksionin që e shohim pra vendin e lokalizimit, pastaj kalojmë edhe në palpacion, e shohim gjandrën ku është, në cilën vend është, edhe e prekim, e shohim se është e dhimbshme, e shohim se është e padhimbshme, që e bëm diferencimin atje. E shohim se është gjandër e fiksuar, nga se gjandrat limfatike të fiksuara janë pasojë se qelizat malinje infiltrojnë indin për edhe e bojnë që gjandrat të jetë e fiksuar. Pastaj e shohim se gjandra është e butë te gjandrat inflamatore. Nëse është e fortë, është te gjandrat me rrezikshmëri në drejtim të malinitetive. Dhe shumë tjera metoda të cilat ne shumë na ndihmojnë. Pastaj metoda tjera egzaminuese shkojmë hap pas hapi. Në fillim bëjmë një pasyrë të gjakut, te çdo gjandër limfatike rritur preferohet, bëj apel edhe tek mjekët tjerë që të bëhet një pasyrë e gjakut. Pastaj në qoftë se pasyrë e gjakut ka ndonjë lëvizje, urgjentisht duhet të dërgohet edhe tek hematologu. Meqense se në fillim nuk kemi ndryshime në pasyrën e gjakut, por ma vonë mund të ndodhë që të kemi edhe ato ndryshime. Pastaj nga hematologu kërkohet një lexim mikroskopik i qelizave të gjakut, me cilën e shohim gjitha elemente, duke përfshirë eritrocitet apo rruzat e bardha me pa një eventualisht një anemi, qelizat e kuqe në vërtet, pastaj qelizat e bardha për me pa eventualisht sa është infekcion bakterial apo viral, apo ndonjë qelizë jo normale, i shohim trombocitet a janë vlera normale apo janë të zvogluara, dhe kështu shkojmë pas hapi në ekzaminim. Kalojmë në analizat biokimike, të cilat janë thjeshta, normalisht që e vlerësojmë funksionin e mëlçisë, pastaj të shpretkës, pastaj funksionin e veshkave, laktat dehidrogjenoza është një parametër shumë i rëndësishëm për gjandrat, nëse kemi vlera të rritura duhet jemi më të vëmendshëm. Pastaj shkojmë në analizat pak më detale, që janë testet serologjike, ku i zbulojmë antitrupat ndaj virusve më të shpesh që mund të shkaktojnë gjandrën limfatike të rritur, që është Epstein virusi, citomegalovirusi, pastaj torç infeksionat, ku i zbulojmë edhe infeksionet me virus të tjerë, dhe pastaj pas këtyre ekzaminimeve pak a shumë, metoda ma e kërkuar, me cilën veç hyjmë pak në detalet e gjendrës limfatike, është ultrasonografia e gjendrave limfatike. Duhet fokusohet se kur kërkohet ultrazoni i gjendrave limfatike, duhet të shiqohet ultrazori në të gjitha gjendrat, jo vetëm në atë gjendër që është e sheh që është e rritur. Do më thonë të shiqohet... Do thotë duhet çdo lokalizime që ju i përmende si të rëndësishme, duhet patjetër të ekzaminohen. Duhet të shiqohet, do më thonë, ultrazori i gjandrave limfatike të qafës, të aksillave apo të shetullave, të gilzave, dhe njëkohësisht bëhet edhe ultrazoni i abdomenit ose të barkut, për me pa eventualisht mëlçin shpretkën e rritur, për me pa eventualisht gjendrat mezanteriore, në brendësinë e barkut sa janë të rritura, dhe me kështu e kompletojmë sa është gjendër e lokalizuar apo është e generalizuar, dhe e shohim natyrën e atyre gjendrave. Duke e parë se gjendra nëse ka ailoz, mendojmë se është inflamatore, nëse është me një strukturë ma homogjene, është e natyrës jo të mirë. Mund ndodhë, do thotë, përkundër që ne nuk i prekim nështë një inspekcion, përsëri gjendrat jenë pak të rritura,
Me rëndësi, edhe në lokalizimet e tjera. Kemi edhe raste ku nuk mujmë për shembull mi palpu, sidomos ajo abdomenit në sqaron se është mezentériale me patire presente kështu. Pastaj ekzaminimet më të hollësishme që ne shumë me rëndësi është tomografia kompjuterizuar, kur e shohim se diçka nuk është në rregull në dyshimet dhe shohim se ka ndonjë strukturë jo normale, atë duhet me bo CT ose tomografinë e kompjuterizuar që mund t'jetë e qafës, pastaj e toraksit apo e krahërorit, të barkut ose të abdomenit dhe deri në pelvik, për me pa edhe inguinumin atje. Metoda më tjera që shkojmë deri në fund hematolog është kur veç e shohim se kemi ndryshime në pasqyrën e gjakut dhe dojmë me eliminu se kemi infiltrim palcës apo nuk kemi, na bëjmë edhe funksionin e palcës kockore, me cilën eliminojmë se është infiltru palca, apo mund të eliminojmë edhe smundjet tjera, si që është leukemia aty, dhe ndonjëherë dhe biopsinë e palcës kockore. Pastaj kthehemi në hapin e parë, që ose veç kreti kemi bë këto, edhe për të vendosur diagnozen më precise, më të saktë, atë në gjendrën limfatike që është më e dukshme, më e lehtë, duhet të bëhet biopsia. Preferojmë që të bëjmë ekstirpim total të gjendrës, nëse është në vendin e dukshëm, është në pozita më e lejuar, edhe dërgimin në histopatologji, domethënë tek patologu për me bë pra histopatologjin edhe në disa raste dhe imunohistokimin, që ose veç natyra e gjendrës nuk është inflamatore, dhe imunohistokimiave që verifikon tipin dhe nën tipin e llojit së limfomës ose të leukemisë ose të ndonjë smundje tjetër që mund të ketë prekur edhe gjendrën. Që ka poshtë që të rritet ajo gjendër, po. Nëse kthehemi te shkaqet e zakonshme njëherë, ta kisha dosht me, si themi, pak me na dhënë një qasje si të reagojmë në ato raste. Nëse për shembull fëmin e kemi referu se ka pas gjendrën e rritur, është vlerësu se ka qenë për shembull Epstein-Barr virusi pozitiv. Të konsiderojmë se Epstein-Barr virusi pozitiv. Dhe gjendra, një kohë që ndron, tërhiqet, i vjen koha e duhur. Sa kish me qenë që kjo koha e duhur në normale që të tërhiqet kjo gjendër, dhe në qoftë se përsëritet me një infekcion tjetër, kur atë mendojmë na që mund të ketë rrezik, a duhet përsëri të referohet te hematologu me patjetër? Po të përgjigj në aspektin e kësaj pyetje, po tani më ndi shkaqe do t'i përmendi cek. Infeksionet me virus janë specifike dhe jo specifike. Specifike është Epstein virusi dhe citomegalovirusi që shkaktojnë mononuklozën infektive e cila përcjellet nga ana infektologut. Rastet shumë të rënda përcjellen edhe tek ne kur kemi leukopeni e tjera, por një gjendër limfatike që është e rritur. Dhe në kuadër të ekzaminimeve përmendëm laboratorike, hymë edhe tërçinfeksionin edhe antitrupat IgG-n, IgM-in për Epstein virus. Dhe shohim se kemi IgM-in pozitiv, kemi smundjen aktive të mononuklozës. Dhe kjo smundje kalon për një periudhë të caktuar 2 javëshe, ose më tepër në disa varësisht prej pacientit, dhe gjendra limfatike është e rritur. Është e rritur 2 cm për shembull, e marrim si rast. Pastaj unë si hematologe preferoj që të përcjellet lyerja periferike e gjakut çdo muaj. Dhe ultrazoni i gjendrës limfatike pas një muaji pas ultrazërit të parë. Dhe shohim se e krahasojmë masinë e gjendrës që ka qenë në fillim, kur ka qenë smundje aktive, dhe masinë e gjendrës që është pas një muaji. Dhe shohim aty progredimin. Nëse është gjendra më e rritur, atëherë ne duhet të jemi më të vëmendshëm. Nëse është gjendra më e vogël, atëherë mendojmë se është duke kaluar smundja. Meqense antitrupat ndaj virusit Epstein qëndrojnë deri në 6 muaj, mund ndodhë që qëndrojnë edhe më gjatë,
por gjandra duhet të përcjellet minimum 6 muaj. Dhe varet qysh kemi zvoglim gjandrës dhe qysh e kemi klinik. Nëse klinika është në përmesim, atëherë ne veç duhet të jemi observues gjandrës. Nëse klinika ka përkeqësim, atëherë ne duhet të jemi më të vëmendshëm, se kemi pasur një rast me mononukleozë infektive, me qendër limfatike të rritur, edhe pas një viti ai fëmijë ka zhvilluar limfom. Por, nuk do me thonë që të gjithë pacientët, nga se klinika veç ka filluar të përkeqësohet, gjandra ka filluar të rritet mbi dimensionet e fazës fillestare dhe na ka shku në vëmendje që mundet me unë përkeqësu kjo mononukleozë. Po kjo e rëndësishme është që duhet monitorohet. Duhet monitorohet dhe minimum deri në 6 muaj. Duhet patjetër të përcillet në periudha kohës të rregullta. Deri në 6 muaj. Çdo një muaj duhet të përcjellet. Për fillim çdo një muaj duhet bëhet hemogrami, strisho periferike, po edhe ultrazëri i gjendrës. Mandej nëse veç kemi mbas muajit të parë zvoglim, atëherë e reduktohet. Mund ta zgjat kohën e kontrollës. Çdo 2 muaj ose 3 muaj ose varësisht prej klinikës. Po mu neglizhu. Jo, sidomos nëse na përsëritet rritja e gjendrës. Pas një infekcioni edhe të zakonshëm nëse është, po reagojnë me rritje të gjandrave të vazhdueshme, duhet një farë mënyrë konsultat e hematologut jenë pranishme. Se në një moment një fëmijë ndoshta në raste shumë të rralla po mund të alterojë. Mund të alterojë, se një infekcioni mbetet latent në organizëm dhe faktorë të ndryshëm provokativ mund të shfaqen, mund të bëjnë alterimin malenjit të tyre. Po s'do me thonë se kjo është informat që ndoshta do t'i frikson gjithë pacientët që kanë mononukleozë, që e kanë pasur dhe kanë kaluar, por nuk duhet edhe me neglizhu totalisht. Kështu që deri në 6 muaj duhet përcjellet. A ka rëndësi titri nëse është veç pozitiv apo shumë i lartë? Po shumë e rëndësi titri, se nëse kemi titrin e IgG-s, do thotë veç smundja ka kalu shumë të lartë, atëherë na e dim se veç sa e ka te kalu smundjen aktive. Dhe me kalimin e kohës ky titër bjen, ndërsa në raste kur veç smundja është aktive nuk ka rëndësi, titri është më rëndësi përcjellja pasqyrës klinike. Nëse për shembull klinika përkeqësohet, na duhet patjetër që ta observojmë edhe të kalojmë metodat ma detale ekzaminuese. Edhe një pyetje për rastet e thjeshta. Kemi për shembull fytin për një infekcioni thjesht viral, mirë po nuk arrit gjendra. Edhe me hemograme, po gjithçka është në rregull, janë eliminu të gjitha këto analiza që i përmendet. Mirë po në disa raste ka, themi, ndoshta një përditshmëri në hasim që këshillohet të marrin antibiotik, ose edhe prindit tutet, një familje frigohet, nëse mund të keqësohet, atë jap antibiotik ma me siguri. A është domosdoshmërisht për shkak se ndoshta këto gjëndra imuniteti nuk punon shumë mirë, masi është rritur, t'japim antibiotik si preventiv, si mbrojtja, apo jo, nuk duhet t'japim nëse kemi parametrat inflamator negativ. Aty varet për klinikës smundjes që ka provoku rritjen të sërishme, po qose kemi një cerpet nalt ose eventualisht një tonzillofaringit shumë shprejon, atër duhet me donë është të vërtet, po duhet me ditë se sistemi limfocitar, që e përmendëm tash po kalojnë bazë, pe enve limfatike dhe gjëndrat. Gjëndrat kanë për qëllim me infiltru për këtyre trupave dhe agjentëve të jashtë. Në kuadër të agjentëve janë edhe shkaktar bakterial dhe momentin që prap e infiltron, prap organizmi ka kontakt me ndonjë streptokok, stafilokok ose ndonjë shkaktar të rrugëve të sipërme, normalisht që ka me urrë gjëndra. Se gjëndra veç nuk zhduket krejt, bile 6 muajt e parë nuk zhduket, zvoglohet, po nuk zhduket në total. Edhe çdo agent i jashtëm që e provokon prapë rritjen e sërishme. Po, jo ndonjë rritje që mundet me qenë rrezikshme mbi 3 cm, po edhe klinika na plotëson ato se a duhet me vazhdu me antibiotika apo jo. Qose veç janë ato shumë agresive, tonzillofaringitet, angina me cerpet lartë, me leukocitoza, atër normalisht që jo, po nëse nuk është, atëherë duhet me kalu se ajo kalon gradualisht. Po. Për këto rastet ma të rënda, ma të rrezikshme,
Edhe për këto, ka trajtim të mirë në Kosovë dhe ka një vite që ju e aplikoni, po. Pa gjëndrat që i përmendëm më përpara, janë gjëndrat të cilat mujnë me qenë nga shkaktarët jo infektiv. Se thamë ato shkaqet mund t'jenë bakteriale, specifike, jo specifike, viralet, specifike, jo specifike dhe do të cekur këto se mos t'i neglizhojmë se mujnë me qenë edhe smundjet autoimune shkaktarë të gjëndrave limfatike, lupus eritematoz, mund t'jetë artriti kronik juvenil, mund t'jenë infeksionet parazitare, toksoplasmoza. Po ma të rrezikshme dhe me cilën duhet të ndalet çdo pediatër, por edhe çdo prindos që e shef jon është këto gjëndrat më të rrezikshme që mund të jenë kancerët e gjëndrave limfatike që janë limfomat. Limfomat janë kancerët gjëndrave të cilat duhet mos neglizhuar. Momentin që e shet që gjëndër që është në rritje dhe me simptomat që i cika më lartë, do të thotë simptomet kishin me qenë temperatura që përsëriten? Jo, simptoma është për shembull kur e shet gjëndrën që rritet gradualisht, po nuk është e ndihshme në prekje, është në masisë mbi 3 cm, është në vendin atipik, nuk është e ndihshme në prekje dhe është e fiksuar. Se simptomat lajmërohen më vonë. Ndërsa të tjerat, rriten gjëndrat, ndërsa të tjerat simptomet do të lajmërohen më vonë pastaj. Simptomat lajmërohen më vonë. Janë shenjat B të limfomës, që është e shoqëruar me temperaturë intermitente. 2-3 ditë ka fëmiu temperaturë febrile ose subfebrile, pastaj 2-3 ditë pushon prap i përsëritet kjo gjendje febrile, nuk e dinë arsyen, eliminojnë gjithë shkaktarë tjerë. Pastaj lajmërohet, do më thonë, një apetit, një mungesë e oreksit, të këta fëmijë nuk kanë lodhje të tepërt, në qoftë i provokojnë me ecë pak më gjatë, ndalen, ulën, pushojnë se nuk kanë aktivitet fizik të theksuar. Pastaj mund të ketë gjërsitje të shpehur gjatë natës dhe si pasojë mungesës së oreksit edhe kanë humbje në peshë. Humbja mundet me qenë bajagi e shprehur dhe në qoftë se këto simptome janë prezente, atë veç smundja ka fillu bajagi më herët. Është avancu. Edhe të gjitha ministrishe periferike mund të orientohemi? Tek limfomat është me rëndësi se na e lypim në kuadër njëra prej analizave bazë të hematologët është kjo hemogrami dhe strishoja periferike. Po tek limfomat në fazat fillestare nuk kemi ndryshime në pasqyrën e gjakut. Ajo është normale edhe në qoftë e shohim, nuk ka ndonjë qelizë të heqe. Në fazat shumë të avancuara të limfomave, kur e prek palcën kockore, e hasim leukopeninë, trombocitopeninë këto. Normalisht me lexim mikroskopik e eliminojmë leukemit që mundet me qenë për shembull shkak i rritjes së gjendjes limfatike. Po tek limfomat në fillim nuk kemi ndryshime në hemogram. Atëherë ku ka kjo një thirrje që po deshka të bëhet pediatrëve që është e dobishme shumë, ndoshta të përshkruhet kur referohet për konsultim të hematologu, ose të kërkohet edhe konsulta e hematologut, me qenë se ju i bëni pyetje, sigurisht që i keni kyçet që ta diferenconi, të orientoheni drejtimin. Unë më shumë bazona në klinik, dhe në qoftë se ato simptomat që i përmendëm të gjëndrës, po edhe këto sistemike, atër duhet pa tjetër që jeku të referan. Përmendoj që të mos kërkohet vetëm strisho periferike nga hematologu, ose nëse kërkohet bilet të shënohet simptomatologjia, para në moment që të referohet, ajo simptomatologji që pediatri e shet si të rëndësishme të përmendet, në mënyrë që hematologët në momentin që shet a shet si të rrezikshme, që dhe nëse është strisho për momentin normale, të kërkohet rivlerësimi për një kohë. Ose me përcjell jo, ose eventualisht kur i shef të shajat edhe jo të përcjellet nga pediatri i përgjithshëm, po të referohet në te hematologu. Në qoftë se do të thotë veç diagnostifikohet se kemi formën limfomën, Dr. Shafluar, përmendëm që trajtohet këtu thena. Është protokolli veçantë që e aplikoni? Nga patologu varemi shumë.
në qoftë se veç patologu e vendos diagnozën e limfomës Hodgkin, edhe nën tipet e veta, që mos t'i përmendim me ngarku ndëgjuesit, atëherë ne me njerë e bëjmë gradimin. Gradimi bëhet në bazë të CT-ve që i përmendëm, qofse është stadi i parë, i dytë, tretë, katërt dhe i pestë. Stadi i parë është kur gjëndra limfatike është vetëm në një rënant të qafës, stadi ose qafës ose të pjesës ku është masa. Stadi i dytë është kur është në dy anët, po mbi diafragmë. Stadi i tretë kur është nën diafragmë, gjëndrat limfatike trituna ose masa tumorale. Stadi i katërt është kur rritet edhe malqia dhe shpretka, dhe stadi 5 është kur infiltrohet bajca kockore dhe është stadi shumë i avancuar. Tash varësisht për këtyre stadeve, ne vendosim për terapi. Terapia tek ne mirë, limfoma Hodgkin trajtohet me protokolin OEPA dhe COP, 3 cikle TOEPA-s, 3 cikle COP dhe COP dakun, normalisht në intervale kohore prej 3 javësh, edhe në mes të trajtimit ne bëjmë prapë CT kontrolluese për me pa reagimin e terapisë, kemoterapisë. Normalisht duhet më bëhet dhe radioterapia, po radioterapia tek fëmijët në Kosovë nuk bëhet. Në raste kur ne e përcjellim gjendjen, shpeshher e shtojmë 1 deri në 2 cikël pak më shumë për me plotësu efektin e radioterapisë. Kur janë shumë agresive dhe nuk reagojnë, atëherë edhe e dërgojnë për radioterapi në jashtë vendit. Meqense radioterapia te ne nuk bëhet. Tek limfomat non-Hodgkin, e përmendim limfomën më të shpesh, që është Burkitt limfoma, e cila trajtohet tek ne, trajtohet me protokolin R-CHOP, me terapi biologjike që është rituximab, është antitrup monoklonal, dhe terapin tjetër të kemoterapisë. Trajtimi është 6 cikle, dhe normalisht thamë se trajtimi fillohet në stadet, që sheshojmë stadin, në mes të cikleve bëjmë një CT kontrolluese qafë të raks abdomen dhe pelvik, ose në qësë është e mundur një PET scan, dhe në fund të përfundimit të terapisë për me pa eventualisht trajtimin sa është efikas dhe sa kemi arritur në trajtim. Do më thonë, kryesisht, 90% të limfomave Hodgkin janë të trajtuara tek ne dhe shumica e tyre mbi 80-85% janë fëmijë të shëruar. Limfomat Burkitt kanë prognozë më të keqe, por kemi edhe raste që i kemi trajtu dhe në gjendje shumë të rënda, edhe kemi arritur të nxjerrim nga situatat të rënda të fëmijës dhe janë në trajtime tutje të cilat kanë pasur shumë sukses. Edhe të gjitha këto krejt në Kosovë? Krejt Kosovë. Kështu që na e kursejmë buxhetin e Kosovës në trajtimet e gjitha maliniteteve, falë bashkëpunimit që e bëjmë me qendrat e avancuara si Gracin dhe qendrin Princes Maksime në Hollandë, me cilën kemi trajnime të vazhdueshme çdo 2 herë në vit vinë për trajnime dhe ne shkojmë atje, kështu që kemi pak zhvilluar hemato-onkologjinë pediatrike. Sigurisht për shkak që keni shumë raste të një shtëpi të zakonshmeve që i takoni që i referojnë deri në këto më të rëndat, cila kish me qenë këshilla juaj si qosemi ne prindit, që një farë mënyre ta mirë kuptojmë, ta empatizojmë, po edhe t'i japim besim. Qasja që duhet bërë në prindit, varësisht prej situatës, në qësë është gjendër inflamatore, nuk duhet me shqetësu, duhet me tregu se është arsyeja kjo ose ajo, edhe duhet me përcjellë, thamë se çdo gjendër nuk është e rrezikshme, por kërkon përcjellje. Përcjellja thamë se bëhet nga ana e ultrazërit edhe normalisht edhe strishos periferike dhe analizave të cilat i përmendëm më përpara. Po në qësë është gjendra e rrezikshme është limfoma, atëherë ne duhet të kemi një çështje më të ndihshme. Është vështirë, mi thonë një paprindi që fëmiu jot ka një kancer gjendës limfatike, duhet me tregu drejt se është një smundje e rëndë, por jo në atë çështjen e rëndë, krejt mi ja tregu në fillim. Normalisht duhet mi ja tregu komplikimet e kemoterapisë,
edhe ata që përvojën tonë me fëmijë tjerë se ka reaguar mirë, por çdo fëmijë është fëmijë në vete, nuk do me thënë që gjithë reagojnë njësoj, një reagon mirë, terapi, njëri mundet mos me reagu në terapi, kështu që qasja duhet me qenë sa ma natyrale edhe jo e frekshme. Duhet me i tregu të vërtetat, por në mënyrë të ngadalshme dhe në mënyrë sa ma humane që është e mundur. Pikërisht se frika parë që është e prindit është se qysh ka me përfundu. Edhe atë, të themi, ta din edhe në fund, ditën e fundit si ka me qenë, e kjo rjedha do thot me qenë se nuk dihet se si të gjithë, do thot jemi proaktiv, hap pas hapi, po ta mbajmë kontaktin me prindin të afërt, jo ta neglizhojmë, jo t'i themi që nuk ka asgjë se ndodh nga njerë të na... Për cilja duhet... Po, kështu që pa tjetër t'i themi që t'jenë sy hapur dhe në momentin që detektojnë diçka, shohin një ndryshim, përsëri të rilajmërohen për rivlerësim. Sepse një vlerësim nuk më themi që e ka dhënë fjalën e fundit në atë... Ajo duhet të jetë graduale. Graduale, normalisht edhe me ekzaminime klinike, por edhe me ekzaminime plotësuese laboratorike. Mirë, po që shumica për tyre janë jo të rrezikshme. Jo. Shumica janë jo të rrezikshme. Shumica e tyre nuk janë. Prej atyre një pjesë mundet me kalu në malignitet, por duhet mjeku të jetë në bashkëpunim me pacientin. Doktoresha Flor, shumë faleminderit për këto informata të vlefshme. Faleminderit edhe për juve. Besoj që kam dhënë një opinion të përgjithshëm, më së pari për pacientët, do të thotë për popullatën e përgjithshme se janë gjandrat pse shkaktohen edhe ecurinë se si duhet përcjellur, po edhe informacione për pediatrat në rrethin të cilët referojnë. Normalisht e kuptoj që referojnë dhe duhet të referojnë. Çdo rast që ata shohin që është diskutabile, ne jemi të gatshëm në repartin e hemato-onkologjisë dhe në klinikat private ku punojmë, s'ka lidhje ajo, që të dërgohen, që të evaluohen edhe të heket ajo rrezikshmëria. Kështu që bara mandej mbajmë na. Ju faleminderit shumë.